Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, kemi drejt për drejt në lidhje Skype nga Mali i Zi, nga Malësia Zotin Faik Nika, me cilin ne po diskutojmë problemet e zhvillimeve të fundit politike në Malë të Zi. Si e vlerësoni ju si kryetar i Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve mbarvajtjen e punës në komunën tashmë të Tuzit, në komunën të pavarur në administrimin e shqiptarëve? Ajo se pare është një arritje e subjekteve politike shqiptare, sepse që nga themelimi i subjekteve nacionale që në vitet 90, ajo ishte një kërkesë permanente e shqiptarëve në Malë të Zi, që komuna e Tuzit duhet jetë komunë e plot, e barabart me të gjitha komunat tjera në Malë të Zi. Më në fond, pas marrëveshjes së vitit 2016 të subjekteve shqiptare të cilët morën pjesë në qeveri me partinë e PSD-s të Gjukanovicit, u arrit që kjo të fitohet kjo komunë edhe pas sigurisht përpjekjeve kolosale të diasporës tonë, kryesisht në SBA, të cilat e lobuan fuqishëm pranë qeverisë së Shteteve të Bashkuara të drejtën e shqiptarëve për një komunë, siç është komuna Tuzit, dhe Gjukanovici duket e premtoi atë edhe në Washington, por edhe pranë shqiptarëve këtu, dhe faktori Tiranës zyrtare dhe Prishtinës zyrtare që tributi i tyre ishte i pamohueshëm dhe u arrit. Fillimet e qeverisë që janë optimist, një menaxhim do të thoja goxha i mirë dhe tani sipas informacioneve që kemi, ka projekte fillimore ambicioze, ka buxhet mirë menaxhuar siç duket, por edhe me objektiva të qarta i cili po arrihet nga vitin e vet dhe siç e dini ishte një ndër brengosjet kryesore ose një ndër argumentet kryesore të atyre që nuk e donin t'ju jepnin komunën e Tuzit ishte qëndrueshmëria ekonomike, sa do të jetë qëndrueshme financiarisht komuna Tuzit për të mbajtur vetveten, por edhe për projekte zhvillimore, po tregohet i drejtë vendimi për një komunë të pavarur, sepse shqiptarët po tregojnë se dinë të udhëheqin, dinë të menaxhojnë komunën dhe kanë vizione të qartë për vendin e tyre dhe besojmë se Malësia gradualisht po ndryshon dhe sigurisht po menaxhohet dhe do të ketë projekte ambicioze në të ardhmen, siç i ka paralajmëruar kryetari. Zotin Nika, një pyetje për ose disa pyetje tash në fund për rolin që kërkoni ju nga diaspora shqiptare këtu në Shtetet e Bashkuara. Gjithmonë ka qenë dhe jeton, vibron me bashkëvëllezërit e tyre që jetojnë në trojet kombëtare shqiptare në Malë të Zi. Diaspora gjithmonë ka qenë aktive për çështje politike, për donacione ekonomike dhe sot e kësaj dite vazhdon ta kryej këtë detyrë. Çfarë mund të bëhet më mirë për një koordinim edhe të Këshillit Kombëtar të Shqiptar në Malë të Zi me organizatat adetare të diasporës këtu, siç është Malësia e Madhe këtu në New York dhe organizata të tjera? Personalisht në takimet edhe në deklaratat publike, por në takimet personale që kam pas me personalitete të ndryshme, e konsideroj diasporën shqiptare, në veçanti ato shqiptare nga Mali i Zi, të cilët jetojnë dhe veprojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si një ndër resurset dhe fat që kemi, si resurse për potenciale intelektuale e po ashtu edhe ato ekonomike, dhe që janë gjendur shpesh herë pranë vendimeve të mëdha për shqiptarët në Malë të Zi, qoftë siç e potencova më herë për kërkesat për komunën e pavarur të Tuzit, qoftë për ndihmën e pashtershme ndaj studentëve tanë të cilët studiojnë në qendra të ndryshme me mbështetje dhe financime të her pashershme, por ajo çka ne duhet ta shfrytëzojmë të ketë koordinim dhe unë si kryetari i Këshillit jam përpjekur dhe po përpiqem vazhdimisht të kem kontaktet me shoqatat shqiptare të cilat veprojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për qëllimet tona të përbashkëta duhet një koordinim më i mirë sa i përket objektivave të tona kur është në pyetje rujtja e identitetit ton kombëtar këtu në Malë të Zi, siç e thash, ndoshta një sensibilizim më i fuqishëm që shqiptarët në Malë të Zi të afërmit e tyre të orientojnë votën e tyre sigurisht drejt subjekteve politike shqiptare. Padyshim se kemi kritika ndaj tyre, po është zgjidhja më e mirë sepse ato mbrojnë interesat drejt për drejt tona këtu dhe padyshim duhet të ketë një koordinim edhe për veprime konkrete për identitetin që shtash për qofshin ato për kthimin e prapashtesave veç dhe hiq heqen nga pastrimi i tyre, por qoftë edhe për ndihmën e shkollave në të cilat mësimi zhvillohet në gjuhën shqipe, sepse personalisht i konsideroj shkollat si shtyllat kryesore të rujtjes së identitetit kombëtar të shqiptarëve në Malë të Zi. Në ato vende ose vend banime shqiptare në Malë të Zi, ku nuk ka pasur shkolla në gjuhën shqipe, të themi të drejtën sot ato janë asimiluar dhe nuk flet pa ku shqip në ato treva. Flas këtu për Shestanin, Krajsh. Shestanin për
Po, është stanin e klajës që flitet dhe shkencërisht me ndohet se edhe Gjon Buzuka ka prejardin nga të treva, e fatkesisht si shkak edhe i mungesës e një institucioneve të arsimi Shqip në ato zona, ato tani nuk deklarohen si shqiptar. Dohet një koordinimi përgjithshëm me shoqatat shqiptare që janë shumë të fuqishme, nuk duhet të shikojnë vetëm në aspektin ekonomik dhe potencialit ekonomik, pa dyshim edhe është shumë e rëndësishme, por unë besoj se brezat e ri të cilat janë edukuar në Shtetet e Bashkuara, në universitetet më të fuqishme të Shteteve të Bashkuara, kemi nevojë për potencialin e tyre intelektual për sfidat që kemi. Sigurisht për sfidat, në veçanti për sfidat e zhvillimit të zonave ku jetojnë shqiptarët në Maltezi, për investimet e tyre këtu, dhe si thash nuk duhet parë vetëm prizmi i donacioneve dhe ekonomik që është i mirë se ardhur kurdoherë, por duhet të shfrytëzojmë potencialin intelektual të rinisë tonë, të cilët janë arsimuar shumë mirë atje. Vjet të re këtu në, për ta mbyllur në këtu në Michigan, që bërthama e zhvillimeve kulturore, artistike, kombëtare, nacionale, përsërim është nga malësia e madhe, shpirti patriotik. Unë besoj se jemi kombi me fat që brenda kombit ton, kemi vend e kombin të parin dhe kemi të tre konfesionet, dhe besoj se kjo është mrekullia dhe për gjithë botën që na nje edhe na sheh, sepse shumë shtete moderne nacionale janë krijuar përveç aspektit nacional, janë krijuar mbi baza fetare. Kemi parasysh këtu shtetin e Serbisë, i cili është ndërtuar mbi bazën e konfesionit vetëm ortodoks, dhe çdo kush që është ortodoks është serb. Ne jemi me të vërtetë të cilët e potencojnë dhe na kanë lakmi, besoj, na kanë xhili. Ajo çka kanë vërejtur te diaspora jonë në SBA e çka duhet ta potencoj është me të vërtetë entuziazmi i tyre i mrekullueshëm për ujtjen e identitetit kombëtar edhe të fëmijët e tyre përmes angazhimit edhe në shoqata, por edhe të fëmijëve tyre në për trupa të folklorit dhe të gjitha shfaqjeve me qëllim ujtjen e gjuhës dhe identitetit kombëtar. Kjo është për tu admiruar. Ajo që e potencuat edhe jo, duhet të kthehemi pak, ndoshta mrapa duhet të kthehemi me disa fjalë për rolin e diasporës shqiptare, me veçantit shqiptarëve në Maltezi, për interesa strategjike të shqiptarëve në Ballkan. Vlejmë të të theksojmë kontributin e jashtëzakonshëm të shqiptarëve dhe të faktorëve shqiptarë për pavarësimin e Kosovës, diasporës shqiptare, kontributin e tyre, njohjet, lobimet pranë Kongresit Amerikan, ajo s'duhet harruhet. Po ashtu edhe për e theksova pak sigurisht për komunën e Tuzit, që fitoi pavarësinë komuna Tuzit, po mos harrojmë se diaspora shqiptare nga Malësia u organizuar si kur me parë që në zgjedhjet e para që u mbajtën për komunën e Tuzit, u kthyen, dhan kontributin e tyre, dhan votën e tyre dhe fatmirësisht komuna e Tuzit sot udhëheqet nga shqiptarët. Ky është kontributi drejt për drejt i diasporës. Ajo çka duat të bëj një apel të diasporës, sigurisht ato e dinë më së miri me përvojën e tyre disa vjeçare, që të vazhdojnë në mënyrë konsistente lobimin dhe fuqizimin pranë Kongresit dhe faktorëve që janë vendimarrës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të mos e rreshtin atë, pavarësisht se Kosova fitoi pavarësinë, por sfidat e shqiptarëve në Ballkan janë ende të mëdha dhe kjo nuk bën të na zënë në një përgjumje, sepse atë përgjumje nëse ne ju si diaspor e leni atë vakum atje pranë institucioneve amerikane. Institucioneve amerikane sigurisht do ta zënë kombe dhe faktorët e tjerë, qoftë këtu nga banë, qoftë edhe më gjerë. Kështu që apeli im do të ishte që ju duhet të jeni shumë aktiv, të vazhdoni të jeni paq aktiv sa çishtit në periudhat e krizës në Kosovë. Ky do të jetë apeli im dhe edhe një herë gjej rastin t'ju falenderoj sinqerisht për hapësirën mediatike dhe i përshëndes gjithë ato që ndjekin emisionin dhe gjitha emisionet në gjuhën shqipe që vinë atje në për te Atlantikut. Ja, dhe sa për një kompliment, janë dëgjues dhe shikuesit tanë më të mirë, ndjekësit tanë më të mirë, natyrisht ne duhet i japim edhe zërin e shqiptarve që jetojnë aty, si që jeni ju zoti Nika, drejtuesi Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve në Maltezi. Ju falenderoj për praninë tonë via Skype, mund kemi pasur në i vërsisit të vogël teknike, po kjo është situata, por fjalët e zemrës, fjalët e patriotit të vërtet, transmetohen drejt për drejt në zemrat e gjithë shikuesve tanë, të gjithë shqiptarëve. Të faleminderit. Faleminderit, rrofsh kombi shqiptar, zoti Bekov shqiptar, kudo që janë.
Faleminderit. Dashur teleshikues të televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i dham fund emisionit tonë Argument. Kishim të ftuar via Skype direkt nga Malësia, kryetarin e Këshillit Kombëtar të Shqiptarëve në Maltëzi, zotin Faik Nika. Miru ta kofshim në emisionit të tjera. Miru pashë. Faleminderit. Faleminderit, gjithë mirë. Faleminderit.